Banorët e fshatit Sukth Katund kanë disa ditë që përkalojnë ne të terrorizuara nga frika vjedhjes së banesave. Vetëm në njërin prej lagjeve të këtij fshati janë vjedhur me thyrje 6 banesa, si dhe janë grabitur sasira të konsiderueshme pijesh alkolike, kryesisht raki dhe verë, që fermerët e prodhojnë për konsum vetjak. Në një nga këto banesa, Nikol Priska thosë se i kanë vjedhur rreth 120 kg raki dhe 50 litra verë. Një kursisht e tij kanë vjedhur 3 gazan bakri për prodhimin e rakisë. Përveç tyre ka patur të ruitur në shishe qelçi rreth 25 litra raki 10 vjeçare. Përveç tij, vjedhje seriale ka ndodhur në ne të ndryshme edhe në 5 banesa të tjera, ku janë marrë mbi 700 litra raki. Nga frika e vjedhjeve, tashmë banorët kalojnë net pa gjumë. Ata dyshojnë se vjedhësit kanë qenë në furgon. Pasienet e vjedhura janë gjetur të zbrazura në afërsitë të banesave të tyre. Nikol Priska, lidhur me këto vjedhje, tregon: "Tu na kanë vjedhur para 3 netë. Vjedhja ka shbarë mas orës, një ose deri në 2. E kom konstatuar në mëngjes kur dole me marrë bicikletën, dera e bodrumit ishte hapur, fisheku i kputur. Dhe me kishin marrë gjithë rakinë, rreth 110 litra rakinë dhe një 50 litra venë. Fund fare pasaj me vënesë konstatova që edhe 3 kazana rakije i kanë marrë që të gjithë. Të ditë është i kanal edhe ke 5 shpije tjera. I kanë marrë me radhë, të kushrini që kom unë gjokë Priska për balë, të kushrin tjerë, të ndue Priska, Bip Priska, Ben Priska, pasaj këshin vazhdu ma volë, si që kemi në gjutë, shtje dhe deri të Gjovalin Doda. Gjithkun është marë kryesisht reki. Sa sasi reki e mund të jetë vidhën të banesa që përmendet ju? Tu pa frikë, një 7-8 kujtale reki. Gjithë e në të rakis janë marë dhe janë shkarkuar nga mrapa, si duket ka qenë një fugon me fuqit malë. Dhe në darë këtë nesmen i gjetëm të gjitha enë të grumbulluar aty, janë edhe bile me fotografi. Priska bërë me dije se është bërë dërëndësimin polisi, për gjurëmë të lëna nga do, prej hajdutve nuk janë marë. Shenja gjishtësh nuk marën asë gja, asë fotografi nuk bënë, vedëm se përqin ku dyshoni, ku dyshoni. Lidhur me këtë seri të pazakonshme vjedhjesh që po ndodhi në banesat e këtij fshati, shpreshësimin e saj edhe Cecilie Priska, bashortja e Nikollës. Ka ndodhur një vjedhje, më mirë bastisje. Kanë ardhur, kanë shkatruar derën e garazhit, kanë hyrë mbrëmë, kanë bërë çif. Çka kanë dashur? Kur u çova në mjesit dola, se çohem herët nga ora 5, shoh lulet, e më shoh çdoli, thotë çish thotë ti ke hap garazhin? Jo, thashun. Na pasan marr. Thash më shkoj me një herë të rakije se para 2-3 ditëve morën dy familje tjera, kishin vjedhur dy shtëpi tjera dhe s'kishin lanë asnjë gjë. Përveç kësaj, të dy shtëpi tjera kishin shkatruar dhe rrobat, kishin hjell sa ndaj sa të nej. Tu nej, mas drejke se erdhen gjithë fisimi në ngushllu, vjen kunata jemë dhe thot, që ju ka nolë, kjo në ka nolë. Shofim dritarën e gjoks, hapë ma tanë, hypim në shkatru gjithë shka mërën. Ditën tjetër, kunatin them, vjedhë, aty s'ka pas raki, kishin marrë fresibel, vegla punet. Na kanë shqetsu jashtë zakonisht, nuk na zëgjumi gjithë natën, dhe më thanë që s'ka qeveri. Policia rrit ditën të pi raki me hajnët, ndarke që duhet me dalë me kontrolu, nuk bjen kërkush. Në këtë fshat, vjedhje banesa shka pasur dhe vitin e kaluar, të cilat nuk janë zbuluar ende.